Sot bisedua me kryetarin e trupit koordinues me zhvillësimin e OSB-s këtu në Buenos për temat të cilat në të ardhmen do të prapë të bisedojnë. Profesori Stanković na njoftoi se Qeveria e Republikës së Serbisë më 4 qershor ka aprovuar temat të cilat mund të bisedohen me shqiptarët, pjesësisht janë të bëjnë kuadër të platformës të cilën e kanë aprovuar subjektet politike shqiptare dhe të njëjtin dokument edhe ambasadorët miqt e Bujanovcit e kanë aprovuar më 10 qershor, kështu që takimi me kryeministrin Dačić do të ketë dikon korrekt, në 15 korrekt, kurse bisedat do të fillojnë në fillim të shtator. A ka diçka konkrete rreth zbatimit të një pike apo jo, as pak s'ka konkrete, sot ishte vetëm mund të them veç vazhdimi i përgatitjes për takimit të cilët do të zhvillohen pikë pari me kryeministrin Dačić dhe pasandaj edhe me 13 ministra të tjerë të çdo larmi. Danas smo imali veoma konstruktivan razgovor, postigli smo dogovor i očekujem da će premijer Srbije i ministri primiti albanske lidere do 15. jula, da ćemo nakon toga u toku letnje pauze imati jedno radno leto u kome ćemo pripremiti teze, predloge, rešenja i sve ono što treba da bude realizovano kroz ovaj razgovor i na taj način, kao što sam već rekao, doprineti potpuno stabilizaciju stanja na ovom prostoru. Profesor, šta to znači, imali smo veoma konkretan razgovor danas? Konkretan razgovor je podrazumevao da se tačno definiše šta je to i način na koji će se vršiti ti razgovori između albanskih lidera i vlade Srbije. Znači, teme, tačno se vidjelo da sve ono što je postignut dogovor, da je to vlada prihvatila za razgovor. Zatim, ko će učestvovati u razgovoru, gde će razgovori biti obavljeni i ko će, pored predstavnika vlade Srbije i Albanaca, biti prisutan u razgovoru.